3, 2, 1, nuk jemi ko! Vendosi në përbënde gjitha! Në përbënde të uaja! Aleko, aleko! Pisa ka pas një, ti poteve një mes, kësë kohim mes. 3, 2, se nuk e di se ku shumë në jo, u nuk hyra, me që në kënu e do lën fix. E, që kohë të gjerë? Me një. Bravo. Bravo. Hej, kësë të kam. Ti këma po mirë, hala. Ato u masë për kapu. Hajde. Edhe njëherë, edhe njëherë, hajde, që kiqe? O, kiqe që? Se... Dhe me dodo. Dodo. O dodo. Ha. S'munde me ty. Mi e përkeshur. Ere duar. Shukë në i po. Dyë harin. Bravo. Katër, valla! Jo, jo, koma, prisni! Hajde, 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 Tente. E, të s'kina shumë kohë, Dodo! Shpesh, shpesh, të futët. Futët, Dodo. Barë i Dodo, në përbënde. Prit, jo, t'jeshtë të kemi i tash. Në përbënde, këtë unë e ava shavallë. Dhe, dhe? Në përbënde. Në përbënde. Dodo, e i datëve, dhe? Të gjithë. Ajde merëm! Ajde merëm! Bravo, qika! Bravo! Gati e kena krejt! O, kis! Hajde të shumë një lamin të gjikave! Pit, hajde të një lamin të veqinë! Hajde shumë një lamin të gjikave! Hajde, hajde, hajde shumë të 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 Nale, hajde, ullë. Ullë të përshojnë a pak se fryma më dullë. E din këshu këta. Që tje? Që tje shë? Që tje shë? O, zërë. Mirë, mirë është të shkuaj, kina mësu. Po, dhe.